Korrupsioni vazhdon të mbetet një problem madhor në Shqipëri dhe Kosovë që pengon përparimin demokratik dhe frenon aspiratat e qytetarëve për një jetë më të mirë, sipas Transparency International. Krahasuar me vitin e kaluar, Shqipëria ka një pikë më shumë, por Lidia Prokic, këshilltare rajonale për Evropën dhe Azinë Qendrore në Transparency International, thotë se ndryshimi për një pike nuk është statistikisht i konsiderueshëm. Kosova nuk ka ndryshuar numër pikësh. Shqipëria është dy vende më lartë se sa vitin e kaluar, ndërsa Kosova tri vende më poshtë, por vetë organizata u kushton më shumë rëndësi pikëve. Metodologjia jone vë theksin më shumë tek rezultatet e vendeve, ndërsa renditjet janë gjithmonë relative dhe varen nga ecuria e vendeve të tjera. Zonja Prokic thotë se problemet e korrupsionit tregojnë mangësitë në sundimin e ligjit. Mungesa e përparimit i atribuohet ndikimit politik mbi sistemin gjyqësor, mungesës së kapacitetit të institucioneve dhe mungesës së pavarësisë së institucioneve gjyqësore. Këto dukuri, thotë zonja Prokic, i sheh si në Shqipëri dhe Kosovë, po ashtu si dhe prirjen për mungesë transparence kur bëhet fjalë për prokurimet publike. Dhe nuk flas vetëm për procesin e prokurimit kur tenderët shpallen dhe vendosen, kjo vlen edhe për menaxhimin e kontratave publike. Është shumë e rëndësishme që kjo të bëhet në një mënyrë transparente dhe të sigurojmë që këto kontrata të mos merren vetëm nga kompanitë që janë pranë vendimmarrësve në institucionet shtetërore. Raporti i këtij viti ka analizuar se si gjithë këto mangësi janë reflektuar tek pasojat për Covidin dhe Transparency International ka ndeshur probleme në këtë drejtim në Shqipëri. Kemi vërejtur shqetësime në lidhje me transparencën edhe në prokurimin publik të lidhur me Covidin dhe kjo është diçka që me të vërtet meriton shumë vëmendje nga ana e qeverisë. Do të ishte shumë inkurajuese nëse qeveria do të reagonte për ato shqetësime. Por shqetësimet shtrihen për te zbatimit të rregullave antikorrupsion. It is also related to the treatment of civil society. Kanë të bëjnë edhe me trajtimin e shoqërisë civile dhe trajtimin e mediave të pavarura dhe gazetarëve investigativ. Jemi dëshmitar që pretendimet e tyre shpesh i dhen poshtë dhe ata trajtohen si një lloj opozite në vend që të shihen si një faktor korrigjues në shoqëri. Duke ju referuar paketës anti-shpifje, zonja Prokic thotë se është një çështje shumë e ndjeshme dhe se këto veprime kanë ndikim tek lufta kundër korrupsionit. Ato jo vetëm që shkelin lirinë e shprehjes së qytetarëve, por gjithashtu frenojnë ose më saktë kanë një efekt frikësues dhe paralizues tek njerëzit që ndoshta mund të vendosin të raportonin raste korrupsioni ose të paraqisnin prova për akuzat për korrupsion. Në rajonin e Evropës Lindore dhe Azisë Qendrore, Shqipëria përmendet si një nga vendet që gjatë gati 10 viteve të fundit, që nga viti 2013, ka shënuar një përmirësim prej 5 pikësh. Por zonja Prokic shpjegon se përmirësimi dedikohet kryesisht miratimit të kuadrit ligjor, jo zbatimit të ligjit. Now we see the tendency of decline. Dhe tani shohim tendencën e rënjes ose ngecjes si rezultat i mosbatimit të ligjit. Kur mungesa e zbatimit të ligjeve është kaq e përhapur, duhet pyesim veten nëse qeveritë po e marrin seriozisht këtë çështje. Dallimi për Kosovën, thot zonja Prokic, është tek të veçantat e zhvillimeve politike atje. Situation is in Kosovo. Situata në Kosovë është vërtet e mbingarkuar me çështje që janë thellësisht politike dhe kjo ka çuar mendoj në ngecje të përpjekjeve antikorrupsion. Ajo shton se kuadri institucional dhe ligjor po formohet dhe kjo jep arsye për një optimizëm të matur. Por që të mund të themi se vendi me të vërtet po përpiqet të bëjë ndryshime të thella, duhet të shohim që ato ligje po zbatohen dhe institucionet janë plotësisht funksionale. Dhe kjo akoma për fat të keq mungon. Si Kosova edhe Shqipëria kanë vend për përmirësim kur bëhet fjalë për liritë e medias, të shprehjes, të tubimit dhe shoqërisë civile. Situation in regard to democracy. Niveli i demokracisë është i lidhur ngushtë me efektivitetin dhe suksesin në luftën kundër korrupsionit. Por rënja graduale ose ngecja në vend në Ballkanin Perëndimor, lidhur me luftën kundër korrupsionit, ka pasoja që shkojnë përtej abstraksionit të normave demokratike. When citizens really don't see improvement in fight against corruption. Kur qytetarët nuk shohin përmirësim në luftën kundër korrupsionit, ata nuk shohin perspektivë për të ardhmen e tyre, dhe për fat të keq, vendet e rajonit janë gjithashtu ndër vendet me rrjedhje më të madhe të trurit në shkallë globale, thot zonja Prokic. Për Zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington.